Ideja përfshirjes së shaut në përshkolla daton që prej vitit 1996 në Rusi. Suksesi që pati ky projekt më pas bëri që shumë vendet e Europës ta merrnin si model. Mbështetur në këto eksperjenca, Federata Shqiptare e Shaut në bashkëpunim me Bashkinë Tiranë po zbatoi një projekt për të shtyrë të ashtu quajtur në sport i mendjes në shkolla nënvjeçare. Ne kemi ardhur në njërën prej tyre në shkollën Betim Muço. Përshëndetje. Hamo, fituese, si quesh? Fuad Beja. Sa vjeç je? 14. Kur ke filluar të luash shah për herë të parë? Për herë të parë kam nisur në moshën 8 vjeç. Do me thëmë, babi ka qenë kundërshtari yt i parë? Sigurisht. Po mirë, e rrihe apo të rrihte babi në shah? Në fillimet e mja më rrinte, pastaj më vonë duke u praktikuar dhe e rrinim. Do me thëmë, tani e ti kampioni edhe në shtëpi? Po. Çfarë pëlqen më shumë tek shahu? Më pëlqen më shumë vëmendja që do, si lëvizen, kombinimi ndërmjet gurve, jo presioni që i bën kundërshtarit edhe në fund qefi fitores. Praktikohem me pjesën e inteligjencës, të ndihmon më shumë të zhvillosh dhe të vini ide nga më të ndryshmet për çdo lloj situate. Si quhesh? Esuando. Sa vjeç je? 13. Si po ecën simultania deri tani? Shumë mirë. Mjeshtri më ka vënë pak në rrezik sepse jam shashe, por ishte një lëvizje që nuk e prisja, por do e vazhdoj lojën, nuk do dërzohem. Ja ta shohim njëherë se çfarë do lëvizësh, çfarë guri? Po mendoj të lëviz mbretin këtu, sepse kalin mbretëreshë e iku, do e mbroj dhe ja edhe kalin e ti gjithashtu. Më pas shohim lëvizjet që do bëj dhe do marrim masa. Të uroj shumë suksese. Kristalina, më thanë që je ndër më të voglat këtu. Po. Sa vjeç je? 9 vjeç e gjys. Të pëlqen të luash shah shumë? Shumë fare. Do fitosh sot? Po. Do bëj tifo për ty unë, do më thanë. Po. Suksese, zemër.
Jo vetëm nxënësit, por shoh dhe drejtorin e shkollës, zotin Sazan Halilaj, që i ka përveshur mëngët këtu. Sa i ndihmojnë nxënësit projekte të tilla dhe cilat janë avantazhet e përfshirjes së shahut në shkolla? Mendoj se shahu është një veprimtari sportive e cila ndryshe nga disa të tjera forcon logjikën, forcën e abstraksionit, fuqinë e mendjes së nxënësve dhe alternon edhe lëndët që janë me bazë shkencore. Kjo veprimtari mendoj se do të zhvillohet fuqimisht në shkollën tonë. Ne kemi një bazë shumë të mirë për sa i përket veprimtarive sportive, sepse shkolla jonë ka një kënd sportiv, ka kalçeton, ka një mjedis sportiv shumë bashkëkohor, të cilët ne e shfrytëzojmë në maksimum dhe mendojmë se kemi bërë diçka në drejtim të veprimtarive sportive. Me Majlinda Pilinçin, sekretare e përgjithshme e Federatës Shqiptare të Shahut. Përshëndetje. Përshëndetje. Kur ka nisur ky projekt dhe si po zbatohet konkretisht? Ky është një projekt që ka filluar në muajin prill të këtij viti, edhe po zbatohet në 10 shkolla të Tiranës. Dhe është i konceptuar si një aktivitet që përfshin një javë të shahut, në të gjitha në këto shkolla të përfshira në projekt dhe përmbyllet me një aktivitet final si ky që po zhvillohet sot në shkollën Beti Muça. Janë zhvilluar në të gjitha shkollat ekspozita me punime të nxënësve, simultane shahu, finalet e kampionateve dhe veprimtari të tjera që përfshin lëndë të ndryshme mësimore. Sa të trajnuar janë mësuesit në këtë drejtim? Mësuesit ne kemi punuar që të trajnohen në vijim që nga viti 2016 me botimin e librave të shahut në shkollë, librin e nxënësit dhe librin e mësuesit, gjithashtu me trajnime të veçanta të zhvilluara me Federatën Botërore të Shahut, dhe ne kemi një sër mësuesish të licencuar nga Federata Botërore dhe trajnime të organizuar nga Federata Shqiptare e Shahut. Është folur vazhdimisht që shahu do të bëhet pjesë e kurrikulës mësimore, mirë po deri tani mbetemi vetëm në fjalë. Apo jo, a ka diçka konkrete? Mua më pëlqen pyetja juaj, sepse është pikërisht në koherencë me shqetësimin tonë edhe me përpjekjet tona për të shtrirë shahu në shkolla. Do të ishte mirë që të bëhej pjesë e kurrikulës, ose mund përfshihej në përshkolla duke komunikuar me drejtuesit, mësuesit. Ato t'i japim dhe ide, sepse mund të futet në një mënyrë me zgjedhje. Dhe prandaj ne si federat po përpiqemi që të aplikojmë edhe tek Instituti i Zhvillimit Arsimor për të pranuar këtë programin e shahut në shkolla, brenda shkollave, pjesë të kurrikulës apo pjesë të projekteve edukative. Për të plotësuar kështu një kusht të deklaratës së Parlamentit Evropian, i cili në vitin 2012 e ka konfirmuar shahun si një mjet të rëndësishëm dhe ka inkurajuar Bashkimin Evropian, vendet e Bashkimit Evropian që të krijojnë mundësitë për programet e shahut në shkolla. Madje aktivitetet të tilla ndikojnë në këtë ecuri që ne pretendojmë të zhvillojmë dhe japin në mundësi shkollave të mendojnë për programet e shahut, ne japin mundësi ne të ndërhyjmë në shkolla dhe për të realizuar dhe një ambicie tonën që shkon përtej këtij aktiviteti e konfirmuar nga Bashkia e Tiranës, nga kryetari i bashkisë, për të krijuar Akademinë Shqiptare të Shahut. Dikur shahu ka qenë një sport mjaft i përhapur, luaj masivisht, po sot që flasim si është panorama. A e vuan ky sport afrimin e të rinjve? Është e vërtetë që shahu ka qenë një sport mjaft i përhapur, me një traditë e zakonshme në gjithë popullatën shqiptare. Vazhdimisht mund të gjeje njerëz edhe në ditët e sotshme, prindër të fëmijëve, mësues, ka qenë i përhapur gjithandaj. E vërtetë është për një periudhë kohore ka vuajtur mungesën e afrimit të fëmijëve. Dhe për këtë ne kemi ndërmarrë këto iniciativa për përhapjen e shahut në shkolla dhe për dhënien mundësi fëmijëve të shkollave që të përfshihen për ta njohur lojën e shahut. Jo vetëm në mënyrë amatoreske nëpërmjet prindërve,
por duke i dhënë atyre mundësinë e një të mësuari të drejtë, pa gabime, sepse kjo është motoja jonë, të mësojmë thjesht edhe pa gabime. Ja dhe Lami Pasko, mjeshtër ndërkombëtar dhe kampioni në fuqi i shaut në Shqipëri. Po mirë, si nuk le një nga këta fëmijë të që të fitonte? Dola një barazim me një djalë të vogël, 7 vjeç. Por ata duhet mësohen me sfidat. Domethënë që po nëse ata fillojnë duke lënë fitore, barazime pa merit, gjatë gjithë jetës, gjatë gjithë suksesit të tyre do mësohen me këtë gjë. Kështu që është më mirë që ata të fillojnë më një herë që moshë të vogël me sfida. Sa orë në ditë stërvitet një kampion si ju? Ka ditë varet nga ditë zakonshme, ka ditë që studioj 2 orë, ka ditë që studioj më shumë me fëmijët, sepse unë jap tani tashmë jap dhe mësimi me fëmijët. Varet nga ditë. Nuk mund të them që ka një ditë ka ose ka një orar stab. Cila ka qenë ndeshja më e sikletshme, ku të ka rrahur zemra fort? Mbaj mend kur kam qenë 17 vjeç dhe kam sakrifikuar mbretëreshën për një ushtar. Dhe ka qenë shumë emocion i madh, sepse ti mbas faljes mbretëreshës ty të llogarisje 9 lëvizje të llogaritë rond, njëra mbas tjetrës dhe aty ka qenë emocion shumë i madh që ka rrahur zemra fort. Cili është shahisti që keni idhur? Ama në vetëm mos më thuaj Gary Kasparov si të gjithë. Ndryshë nga të tjertë, si shumica që kanë qefë Gary Kasparov, Magnus Carlsen dhe temi që po thyen gjitha rekordet, duke arritur elon më të madhe gjithë gjithë kohës. Dhe le themi që përshtatemi pak a shumë të njëjtën strategji. Cilën ke figurën më dashur nga kutia e shaut dhe pse? Figura ime më e dashur është oficeri, sepse përshtatet në strategjinë time të luajtrit, oficeri simbolizon një lojë luftarake. A luan ndonjëherë pa fush, duke imagjinuar gjitha? Po, luaj shumë shpesh dhe mbaj mend një histori me një shokun tim dhe një kolegun tim, kur luaj pa fush, njerëzit na shifnin të çuditshëm. Domethënë, po janë normal apo jo? Sepse shau, domethënë, luan ti, luaj me imagjinat, kalin F3, kalin S4 dhe shifnin të çuditshëm. Je gati për përballjen tënde më të vështirë? Derë më tani, derë më sot. Shumë kënaqësi, gati. Atëherë, lëviz ushtari në E4. Lëviz ushtari në E5. Lëviz kali në F3. Ja ftakot? Shumë saktësh, teorike. Shiko tani se unë nuk kam haber fare, kështu që e lëmë më mirë këtë ndeshjen tonë imagjinare. Edhe kjo... E lëmë barat. Këtë batutën e kam nga filmi i njohur shqiptar Dyermato, që t'jem e sinqertë. Më mirë barazim, pa fitus. Faleminderit, ishte kënaqësi.